Situata e tensionuar në kufirin verior të vendit ka vënë nga dishmëri gjithë efektivin dhe mjetet e flotës luftarake detare në Durrës. Drejtues të kësaj baze bëjnë të ditur se i gjithë sistemi i mbrojtjes është vënë në lëvizje. Specialistët ushtarak të teknikës së zbulimit të afër dhe lartë kanë raportuar gjendjen e mirë teknike dhe gatishmërinë vepruese. Mjetet luftarake lundruese kryesisht katër siluruesit, si dhe lundruesit e tjerë, kanë kryer manovra gatishmërie duke provuar njëherësh gjendjen e tyre eficiente për çdo situatë të papritur. Ndërkaq nga drejtues të ndërmarrjes së kurudhave Durrës, bete ditur se ushtarak turq të NATO-s në një takim të posaçëm kanë kërkuar të dhëna mbi kushte teknike, si dhe kanë inspektuar segmente e kurudhore në këtë rreth, duke lënë të nënkuptueshme mundësinë e shfrytëzimit të këtij kapilari të ekurt për transportimin e tankeve dhe transportuesve luftarak të NATO-s në drejtim të kufirit me Kosovën. Sipas pojimeve të oficerëve të NATO-s, dy janë linjat më të mundshme e kurudhore që mund të shfrytëzohen nga kontingjentet luftarake gjatë ndërhyrjes në Kosovë. Ky transport mund të realizohet përmes linjës sekurudhore Durrës-Shkodër ose Durrës-Pogradec.